Surja ET-TÛR, Malitur. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Betohem për malin Tur Sina, dhe librin e shkruar në reshta në pergamen të shpalosur dhe shtëpin plot vizitor, dhe kupën e ngritur të qiellit dhe detin e mbushur. Se me të vërtet, dënimi i Zotit tënë do të ndodhë dhe askush nuk mund të pengoj. Atë ditë, qielli do të lëkundet fuqishëm, e malet do të lëkunden me të madhe nga vendi. Atë ditë, mjerë për jo besimtarët, që të zhytur në gënjeshtra argëtoheshin. Atë ditë, ata do të hidhen me forcë në zjarrin e gjehenemit. Do të thuhet, ky është zjarri që e keni mohuar. A është kjo magji, apo nuk shihni? Përcollohuni në të. E duroni, apo nuk e duroni? Njësoj është për ju. Në të vërtet, ky është shpërblimi i vetëm për atë që keni bërë. Vërtet besimtarët e devotshëm do të gjenden në kopshtet e xhennetit dhe në lumturi, duke u kënaqur me atë që u ka dhënë Zoti i tyre, sepse ai i ka ruajtur prej dënimit të zjarrit flakërues. Do të thuhet: hani e pini me kënaqësi si shpërblim për atë që keni bërë. Të mbështetur në divane të renditura, ata do të martohen me hyri si bukura. Ne do t'i bashkojmë besimtarët e vërtet me ata pasardhës të tyre që i ndjekin në besim, dhe nuk do të paksojmë asgjë nga shpërblimi për veprat e tyre. Çdo njeri është peng i veprave të veta. Dhe do të asgjerojmë dhuntit atyre me fruta dhe mish, si u a ka ënda. Atje do t'ja kalojnë njëri tjetrit gotat e mbushura, e nuk do të ketë bisedat të kota as gjunahe. Rreth tyre do të sillen shërbyes djelmosha si margaritar të fshehur. Ata do të afrohen duke biseduar me njëri tjetrin, e duke thënë: më parë, ne kemi pasur frikë në familjet tona nga gjykimi i Allahut, por Allahu na ka dhuruar mëshirë dhe na ka ruajtur nga era përcëlluese e zjarrit. Ne, qysh më parë, jemi falur ati, a është vërtet bamirës dhe më shirë plot. Pra, paralajmëro o Muhammed, sepse ti, për dhuntin e Zotit tënd, nuk i as falgji as i qmendur. Vërtet thonë ata, a është vjershëtar, të presim deri sa ta zhduk vdekja? Thua ju, prisni se dhe unë po presë të bashkë me ju. A mos u vjen kjo nga mendja e tyre, apo ata janë populli i ndërkryer? Vërtet thonë ata, ai e ka trilluar atë. Nuk është kështu, por ata nuk besojnë. Atëherë le të sjellin një libër të ngjajshëm me të, nëse ajo që thonë është e vërtet. A mos vallë ata janë krijuar nga hiqi, apo mos janë ata krijues të vetvetes? A mos vallë ata kanë krijuar qiejt dhe tokën? Nuk është kështu, por ata nuk janë as pak të bindur. A mos zëtërojnë thesaret e Zotit tënd? A mos janë ata sunduesit e gjithë shkaje? A mos kanë ndonjë shkall për në qiell e përgjerojnë atë? Atëherë, le të sjell për gjuesi i tyre dëshmi të qartë. Vallë, për atë janë vajzat e për ju djemt? A mos po kërkon ti shpërblim prej tyre që të kenë frikë se mos po ngarkohen me detyrim? A mos zëtërojnë të padukshmen kështu që mund të përshkruajnë? A mos duan të ngrenë kurthe kundër teje? Ta dinë se vetëm mohuesit do të bien në kurthe. A mos kanë ata Zot tjetër veç Allahut? Allahu është i lartësuar mbi gjithçka që ja veshin atij.
edhe sikur të shihnin se po bie një copë nga qielli, ata do të thoshin, është vetëm një grumbull resh. Prandaj, lëri ata të vazhdojnë kështu, derisa të takohen me ditën në të cilën do të zalisen nga frika. Me ditën në të cilën dinakërit tyre nuk do të mbëjnë asnjë dobi dhe kur ata nuk do të ndihmoj askush. Në të vërtet, për keqëbërësit ka edhe një dënim tjetër para këti, por shumica e tyre nuk e din. Prandaj, duro për gjykimin e Zotit tënd, se me të vërtet ti e nënsyt tan. Lavdëroje duke e falënderuar Zotin tënd kur të ngrihesh, edhe gjatë natës lavdëroje atë, si dhe pas perëndimit të yjeve.